Tu é que é minha, vais de volga, me fustando, dita, dita. Tu, Linktu, a Yemir? Me. Si kemri? Aulona. O, Aulona, shumë e bukur qenke, shumë e mirë. Sa vjeç je, Aulona? 5 vjeç. Aulona nga jeti? Pe Kamjani. O, ka fshati Kamjani dhe kjo. Krejnë nga fshati Kamjani. Aulona, qëfar din të thuash diçka? Të tofën. Është bjersha, po? Po. Okej, okay, a do mund në thuash? Tetova, mua më thënë embrin Tetova, mu doq sembra për kësovën, tani që shotë lirën e vundje më mire, diturie e kulturës, në bashkon një flamure, në bashkon të në fështete, s'ka që në bënë astërvete. Bravo! Shumë mirë. Kush ta mësoi këtë vjersh? Mami. Të mori shumë kohë sa të zgjati për ta mësuar? Po. Aulona, a bën probleme ti në shtëpi? Po. Shumë, a? Po. A e ke menduar ndonjëherë ti, Aulona, kur do të rritesh, çfarë do të bëhesh? Doktor. O, mjeke, doktoresh. E ke qejf, apo? Shumë mirë. Po mirë, dhurata ti ke qejf? Po. Ti a ke dhuruar ndonjëherë dhurat? Po. Kujt? Mamit. Çfar? Një letër. Një letër, edhe çfar shkruante aty te letra? Ne nuk kuptoj. Nuk kujtohet. Okej, okay, shumë mirë. Aulona do shkosh tani te vendi, edhe derisa të shkosh te vendi, të gjithë një duar trokitje për Aulonën e Dritës. Shumë mirë.